mundur të udhtoj jashtë jashtë shtetit kur është kur ka qenë i lirë të mbrohet në liri me dokumente nuk ka gjasa sepse ato i konfiskohen kur është në procesin e tij. Sepse po shkon apo përflitet edhe po spekulohet shumë ditëve të fundit se ku është. Pak është brenda Kosovës apo jashtë Kosovës, ne apo? Po. Ka dilema, askurse dhe në kuash. Absolutisht ka dilema dhe dilemat janë me të drejtë, sepse organet e kanë kërku në vendin ku, sepse gjitha personi cili është në ballafaqim me gjykatën është i obliguar që me dha adresën ku ndodhe dhe në gjitha po, po i referohem deklaratës zyrtare të avokatit Enver Sigraqës në spital duke u trajtuar me probleme shëndetësore seriose. Po vetëm në është në spital Kosovë? Atë spital Kosovës apo dikun tjetër? Jo, kështu nuk thotë. Unë po përpiqem të marrë një, eventualisht me që jemi direkt, të marrë edhe një reagim të tij nëse është e mundur një gjë të tillë nga regjia, eventualisht për ta qartësuar një gjë. Po nëse është spitali Kosovë, edhe nëse do autoritetet duhet ta dinë që është. Po prapë është një skandal, sepse s'po e din shteti ku e ka. Absolutisht. Ta akuzuarin e vet, pandehurin e vet që e ka dënuar 25 vite burgim, edhe kjo. Po nëse është spital ndajm, në bie nëse është spital, jo, nëse është spital këtu, i bie që s'ka patur nevojë të suspendohet. Po normalisht, po të duhet institucionet ta mbanin të informuar publikun, se publiku po kërkon përgjigje. Po për këtë dhe të mos e informoj publikun që i dyshuari ose i raportuari si arratisur nuk është arratisur për ndodhet këtu, do duhet shteti t'jap të përgjigje. Prandaj po them është absurd edhe kjo skandal vetë nëse është këtu dhe policia nuk e din ku është. Po? Absolutisht e thash nga momenti kur i është hequr masa kufizimit të lirisë lëvizjes përkatësisht arrestit shtëpiak deri në vendimin e gjykatës së apelit me datë 17 maj. Ai nuk ka pasur ndonjë mas kufizuese dhe rrjedhimisht nën kupton që ka qenë qytetar i lirë. Tani a ka pas mundësi të lëviz lirshëm për te kufive duke mos do ku shmangur ose jo çështje që natyrisht organet besoj që duhet me u marrë me këtë rast dhe me dha përgjigje sepse opinioni me të drejtë vlerëson dhe don përgjigjen e disa prej çështjeve, masa që janë ngritur edhe sa i përket çështjes së gjyqtarit ose gjyqtarëve. Prandaj reagimi i Këshillit në këtë drejtim besoj që është inkurajues sepse sa më parë që të jetë mundur, aty i japën përgjigje se si ka ardhur deri te një verdikt i tillë ku krahas lartësisë së dënimit e natyrisht është njëra prej rrethanave determinuese, pastaj sjellja e përsurit në fjalë përkatësisht të pandehurit gjatë procedurës penale duhet kemi parasysh faktin që përsuri në fjalë në disa hera është i është shmangur ballafaqimit me drejtësi, prandaj këto duhet me qenë faktor determinues me rastin e përcaktimit ose jo të një mase. Po, këtu ka hapësirë, por shumë pyetje, pikërisht sepse në këtë rast është obligohet i pandehur edhe nëse është një masë e tillë, pra pa kufizim ose liri, mbrojtje në liri. Pra i vendosën personi ku duhet, deri ku mund të shkoj, cilat mund jenë levizjet e ti, ta informoj policin për levizjet e ti të mund shme, pra ndaj po them, edhe nësë është duke trajtuar në policin, do të duhet ta kishtë obligim të raporton të ku ndodhët, sepse është me një akt gjykim të shkallës parë, që më pastaj ndryshej gjykata apelit si që ka ndodhë në shumë rase. Pra ndaj po them, ka nevoj edhe për shumë pytje tjera, e që ka nevoj për përgjigje. Mirë, a ka mundësi që fakt, kjo deklarate e avokatit e sfidon pak edhe sistemin e drejtësisë. Me një farë formë se thotë, ata mund të kene këtë informacion kur duan. Kështu të pak të ne pash në deklarim, se është pak më i gjatë e deklarim i avokatit edhe sikur e letë të kuptohet që aty ka një, ka patur një loj informacioni nga pala mbrojtjës se ku mund gjendet që mu klienti tyre në këtë rast. Se pa kur rrasë se me sarit adhën me pa rrugës ka herda, në më thënë në nënkupton që, si pas deklaratës e kolegut Berisha, në nënkupton që organet kanë qenë djeni për levizjen e ti, dhe unë jam në gjendje tha me dëshmu para organeve. Natyrisht, duhet me kuptu edhe atë sepse,